Një video cilë është shpërndar nga delegacioni i deputetve evropian, të regonë si kurse shie dhe nga pamjet, një moment kur një deputet, eurodeputet të bulgar është larguar duke bërë këtë gjest, i cili nga ana e tyre është konsideruar si një gjest nazist. Me njëherë ka pasur reagime duke njësur nga presidentja e parlamentit evropian, Roberta Metzole, cilë ka thënë që një përshëndetje e til në parlamentin evropian është e papranuash me jo vetëm për të, por për të gjithë në gjdo moment dhe gjdo duke thonë që më ofendon mua, por gjdo kënd tjetër në Evropë, ne qëndrojmë për të kunder të nektive primi dhe po ashtu një gjest, një vërprimi kësaj natyre që vjen nga një kapitul i erë të historisë historis tonë, duhet të lihet atje. Por përveç që presidentës e Parlamentit Evropian me njëherë ka pasur reagimet të shumëta nga eurodeputetet, po po ashtu nga grupet politike të Parlamentit Evropian duke e dënuar rastin dhe duke e të reguar dhe herë që një gjesti tjil është i papranueshëm duke rikujtuar që Parlamenti Evropian ka disa regullat të cilat nuk mund të shkelen si ky gjest që ky eurodeputet ka bërë. Por po ashtu dhe reagimi publik ka qeni ashpër duke kërkuar madje njërzi që ky jo vetëm të dënohet, por të largohet nga Parlamenti Evropian. Pas reagimeve të shumë në rjet nga të gjitha ta, nga erodeputetet, për po ashtu dhe nga qytetarët, ka ardhur një reagim nga vetë deputeti, erodeputeti bulgari, cili ka thënë që ky gjest nuk ishtë ashtu si kurse u interpretua nga njerëzit, është një interpretimi gëbuar që ka stil një reagim të madhë në rjetë, a i ka të reguar në përmjet një fjalimi që ka mbajtur, se në fakt kishtë të bënte me një përshëndetje që ju kishtë të bërë eurodebutetve të tjërë, duke thënë që gjesti është parë në një mënyrë tjetër, a i ka pasur një debat për të cilin ka qenë duke folu në Parlamentin Evropian dhe në momentin që është larguar e ka thënë që mendova se ofendova të tjerë dhe ndaj ishte kjulloj gjesti që unë bëra madje. Përveç që ka qarsuar situatin që si pas ti nuk ka qenë e vërte dhe gjdoj për tendimi tjetër është i gabuar, a i madje i ka kërkuar të gjithë eurodeputetve dhe të gjithë atyre të cilet e kanë konsideruar këtë si një përshëndetje naziste të kërkojnë ati falje.